Cilësia e ujit të pijshëm është gjithnjë një kryeqështje e banorëve të Durrësit. Kjo pasi në shumë pjesë të tij sistemi është i dëmtuar për arsye nga më të ndryshmet. Banorët e rrugës 26 nëntori bëjnë me dije se prej afro 2 muajsh tubacioni i ujit të pijshëm i cili kalon mespërmes lagjes është i çar. Kjo ka bërë që një sasi e ujit të pijshëm të destinuar për konsum shtëpiak të rrjedhë e të shkojë dëm. Por shqetësimi i vërtet vjen nga rreziku që ky ujë i pijshëm mund të ndotet në kontakt me asfaltin e rrugës, pasi jo rrallëherë në Durrës janë konstatuar raste kur bashkë me ujin e pijshëm në përrobineta rrjedhin edhe pa pastërti të shumta. Po ka ja 2-3 muaj, ky kur u mbyll dera e maternitetit, ne nuk shohim në gjonë. Ja. Si vesh kur vet, rrjedh uji këtu. Është ujë i pijshëm. Ujë i pijshëm. Pra, bëhet fjalë për ujin që rrjedh në robinetët e banorëve. Po ky është tubi kryesor këtu. Ky uji na vjen edhe ja. Në pallat. Po nuk e dim tani se ç'a tubi është. Që ka plas, ka më shumë. Kupton që esën ujë që në paruk, nuk e dim e thëmë drejtën. Ky sigurisht që nuk është një rast i izoluar në Durrës, pasi problemi është i shpeshtë, sidomos në zonat periferike, aty ku cilësia e dobët e punimeve apo dhe mjetet e rënda të transportit sjellin çarje të këtyre tubave.